Me Ditari në orës 9 dhe në minutat në vijim do të ndiqni. Opozita 3 orë protest, kuvendi në seancë plenare, Basha udhëtoi drejt Berlinit, ndërsa në Tiranë pritet vizita e zëvendës së ndihmës sekretarit amerikan të shtetit Matthew Palmer. Rama lë një mundësi të hapur për zgjedhje të parakohshme, nëse do të ndodhin nuk varet nga shantazhi i opozitës, por vetëm nga vullneti i mazhorancës, deklaroi kryeministri. Ditmir Bushati guxon të artikulojë një mendim ndryshe në radhët e socialistëve. Djegja e mandateve është e paprecedent, tha ish ministri i jashtëm, duke i bërë thirrje partisë së tij të mos jetë arrogante. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se vini në Ditari në orës 9, si çdo ditë tjetër, edhe sot drejt për drejt në ekranin e A2 CNN. Në minutat në vijim gjithashtu mund të informoheni edhe për të tjera tema si këto. Fermerët e Lushnjës dolën sërish në protest për të kundërshtuar skemën e rimbursimit të TVSH-s. Produktet blegtorale dhe ato bujqësore u hodhën në rrugë si shenjë protestës për skemën që i çon në falimentim. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, mbrojti me forcë aleancën 70 vjeçare mes SBA-s dhe Europës në një fjalim të mbajtur para Kongresit Amerikan. Ai paralajmëroi aleatët të mos tregohen naiv përballë kërcënimeve në rritje nga Rusia. Një vit pas agresionit me thikë ndaj trajnerit Ernest Gjoka, tek vllaznia vijojnë presione nga jashtë klubit për aktivizimin e futbollistëve. Trajneri po mendon dorëheqjen në më pak se 2 javë pas emërimit. Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN, me zhvillimet e orëve të fundit nga politika në vend, do ta nisim edhe hapësirën informative të këtij mëngjesi. Mbështetësit e opozitës qëndruan për rreth 3 orë në protestë përballë kuvendit, ku u zhvillua seanca parlamentare. Protesta ishte ideuar si protestë studentore, ndërkohë që ka munguar kryeopozitari Lulzim Basha për shkak të udhëtimit të tij në Berlin. Në mungesë të kryeopozitarit Lulzim Basha, peshën e protestës së radhës para parlamentit e mbajtun forumet e të rinjve të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Rinia ka për ta ndryshuar këtë vend. Por punë për të rinjt nuk ka, sepse i Tirana po i shtyp të rinj. Koha juaj ka mbaruar. Nuk jemi këtu për protestuar. Jemi këtu për të përmbysur një sistem që po arrenon Shqipërinë. Trajtat e një proteste studentore nuk dukeshin vetëm tek mbajtësit e fjalimeve, por edhe tek masiviteti i memeve dhe një instalacioni ku ironizohej qeveria dhe kreu i saj. Protesta u zhvillua në qetësi, por momentet e tensionit nuk munguan. Herë thirrjet antiqeveritare u shoqëruan me kapsolla. Herë të tjera me buzëqeshje. 2 orë pas nisjes, protestuesit u zhvendosën në hapësirën mes kryeministrisë dhe piramidës. Kryetaria e LSI-s, Monika Kuremadi, paralajmëroi të tjera protesta duke e etiketuar kryeministrin pervers dhe politikën e tij perverse. Nuk ndjen dhimbje morale ai, por ai ndjen vetëm dhimbje fizike. Po kur t'i vi dhimbja fizike do jetë shumë vonë për të, por do jetë shumë vonë dhe për shqiptarët. Prandaj nuk duam të shkojmë deri atje. Në fjalimin përmbyllës të protestës, ish-kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike i përmendi mazhorancës qelit e burgut. Kjo mazhorancë do të marrë atë që meriton. Vendi atyre nuk është parlament, vendi atyre është burg, dhe aty do të përfundojnë. Këtë herë protestuesve mund të ketë munguar përshëndetja e Bashës nga shkallët e selis blu, por jo mbyllja standarde e protestave të fundit.
Ndërsa Kryeministri Rama dha disa mesazhe nga seanca plenare. Ai foli dhe për zgjedhje të parakoshme, por si një mundësi që mund të vinte vetëm nga vullneti i tij dhe i majorancës dhe jo nga presioni i opozitës. Nuk investoi shpresa për reformën zgjedhore tek deputetët e ri, duke i kategorizuar njësoj si ata që dorëzuan mandatet. Në vend të Lulzim Bashës dhe Sali Berishës, Edi Rama kishte përballë në replika Rudina Ajdarin dhe Muslim Urrizin. Për herë të parë, kryeministri foli për mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme, opsion që deri më tani e kishte përjashtuar kategorikisht. Ska zgjedhje të parakoshme, këtë gjë kur nuk mund ta përcaktoj shantazhi, kërcënimi dhe asnjë lloj negocimi. Kjo është thjesht dhe vetëm vullnet i njëanshëm i Partisë Socialiste së Shqipërisë në rast se do të gjykojmë ne, po jo për shkak të tyre. Deputetëve të rinj këtë të mërkur ju desht që opozitën ta bënin jo vetëm kundrejt majorancës. Klauzula në projekt vendimin për shtyrjen e mandatit të Komisionit të Reformës Zgjedhore, që i jepte akses PD-s si vëzhgues në këtë komision, revoltoi opozitën brenda parlamentit. Për të pasur një marrëveshje nën tavolinë me Partinë Demokratike apo LSI-n atyre që janë jashtë. Kjo zotëri nuk ka për të ndodhur. Ky komision që keni hapur duhet të mbyllet. Do të merren parasysh 7 deputet këtu që s'duhet të kenë absolutisht frikë pse kanë ardhur këtu. Erni dhe bëjeni komision me isha nga ky krah sa të keni qef. Ju e keni të drejtën e pjesëmarrjes në kuvend. Ata nuk marrin një karrige që i takon grupeve tuaja parlamentare, ju do keni pjesën tuaj. Dhe komisionet zgjedhore janë barabarta, kështu që i bie të jeni shumicë, se ju e unë datë sot bashkoheni nesër, ku do shkoni? Pun keni ju. Dolën atje, sepse menduan dhe vazhdojnë të mendojnë që ndërkombëtarët do vi një moment dhe do lodhe. Edhe siç kanë bërë gjithmonë, do vinë dhe thonë tani hajde, dje ma zgjidheni. Dhe kanë filluar të artikulojnë idenë e ilegitimitetit të deputetëve që i kanë sjell po vetë tu. Juve keni ardhur me vullnetin tuaj të lirë, por në listat e tyre jeni. Ju kanë vënë ata në listë gjithë. Nga i pari ke i fundit, keni bërë dhe fushat gjithë. Është puna juaj dhe e tyre se si e shifri sot njëri tjetrin, por ajo që ata kërkojnë sot është të gjendet një zgjidhje që të rihapet rruga që ata të kthehen prapë. Ata, po e them sot tu, nuk kemi për t'i hapur rrugë kur kësaj zgjidhje. Ndërsa i quajti të pakuptimt protestën jashtë, ministri i Brendshëm Sandër Leshaj foli për një mënyrë të re votimi. Hiqet dorë nga qendrat e votimit që pranë mjediseve private dhe të aplikohen qendrat mobile ose të lëvizshme të votimit. Është gati Bashkia e Tiranës për të aplikuar, po mendojmë që në gjithë vendin mund të aplikohet një standard tjetër. Në pritje të zhvillimeve të reformës zgjedhore, një tjetër komision do të ngrihet, ai për ndryshimin e ligjit për financimin e partive politike. Lulzim Basha ndodhet në Gjermani për takime me përfaqësues të CDU-s. Para disa ditësh, Basha u takua edhe me kryetarin e CDU-s Karen Bauer dhe presidentin e PP-s Joseph Daul. Lëvizjet jashtë vendit të zotit Basha janë intensifikuar, po ashtu edhe të kryeministrit të vendit Edi Rama, por stafet e tyre janë të rezervuara për të dhënë informacion. Në fillim të javës tjetër, Matthew Palmer, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, takohet në Tiranë me 2 protagonistët e politikës shqiptare. Ndërkohë, protestuesit u përplasën sërish me policinë në tubimin e 8 të opozitës. Nuk munguan shtyrjet dhe kapsollat e hedhura në drejtim edhe të efektive. Në disa momente pati përplasje edhe mes vetë protestuesve. Opozita protestoi për 4 orë në tubimin e 8 kundër qeverisë, ndërsa dhe kësaj here nuk munguan shtyrjet me kordonin e efektiveve. Në 2 protestat e fundit, policia ka krijuar një strategji ku nuk është dashur hedhja e gazit lotësjellës, por vetëm zgjerimi i perimetrit të sigurisë. Fillimisht përplasjet nisën tek Ministria e Brendshme, aty ku protestuesit tentuan disa herë të çajnë kordonin e policisë.
Më pas në hyrje të parlamentit vijuan hedhjet e kapsollave, por dhe thirrja se protestuesit që mbanin maska mund të rrezikojnë 6 muaj burgim. Nuk mund të mungonte marshimi i opozitës, i cili kësaj here u ndal në krah të kryeministrisë, ku në shenjë simbolike dogjën një instalacion i cili përfaqësonte piramidën e krimit. Por ndryshe nga të gjitha protestat e tjera, në këtë tubim pati përplasje dhe mes vetë protestuesve. Fillimisht nisi me një të ri me kapuç para kuvendit dhe mëtej me një tjetër person tek piramida, i cili u godit nga protestuesit. Ndërkohë, spikati gjatë mërkurës fjalimi i ish-ministrit të jashtëm Ditmir Bushati, i cili e konsideroi të paprecedent situatën ku ndodhemi për shkak të dorëzimit të mandateve nga opozita dhe i bëri thirrje forcës së tij politike të lërë mënjan arrogancën. Bushati e gjen veten tek thirrjet e gjiknurit për të krijuar hapësirë Partisë Demokratike, ndërsa në thirrjet e tij përfshinte socialistët e vjetër, Ruçi, Majko dhe Ulqini. Nuk mund ta mohojmë faktin që boja, vezët, vaji, mielli në parlament kanë dalë sot në rrugë. Dhe sot në rrugë janë zëvendësuar qoftë nga kapsolli, nga përplasja muskujve, gabimisht do të thoja me policinë, dhe tek baltosja institucioneve të shtetit shqiptar. Duke dalë nga parlamenti, unë jam i bindur që opozita ka dëshmuar një lloj frike dhe një lloj kapitulimi. Por kjo nuk mund na bëjë ne të jemi arrogant. Kjo nuk mund na bëjë ne të shpenzojmë orë tëra duke u marrë me protestat e opozitës. Ne nuk mund bijem në kurthin e profecisë vetëpërmbushse. Ne jemi Partia Socialiste e Shqipërisë, ne jemi socialist, demokrat, progresist. Pas përfundimit të protestës, ish-nën kryetari i Partisë Demokratike deklaroi në A2 CNN se protesta e opozitës po kthehet në rutinë. Lëvizjet ndërkombëtare të Bashës nuk thon asgjë, ndërsa i beson se me Ramën po synohet një marrëveshje tjetër nga Basha. A është roli i presidentit deciziv për zgjidhjen e krizës apo vetëm për thellimin e saj dhe sa i mbështet deputetët e ri? Ndjekim deklaratën e Astrid Patozit. Pra nuk përbën më një lajm serioz për shqiptarët faktin që ditën e ejtë kur ka parlament, ka dhe një protest, dhe një herë në muaj ka dhe një protest pak më të madhe që shkon te kryeministria. Kjo po kthehet në një rutinë dhe rutinizimi i çdo gjëje, çdo ngjarje politike çon në zbutjen e efekteve të asaj që ti pretendon të marrësh nga aksioni politik. Perceptimi i publikut është që ky është një hall personal apo një hall i izoluar i militantëve apo një pjesë të Partisë Demokratike, i disa udhëheqësve të Partisë Demokratike dhe disa udhëheqësve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dhe duke qenë i tillë, sigurisht që nuk do ketë përkrahje. Zoti Patozi, çfarë duhet të dinte dhe të bënte më shumë zoti Basha? Zoti Basha e para njëherë duhet ishte i përgjegjshëm që të mos mendonte që djegja mandateve është leva Arkimedit në politikë. Sepse është një aksion fundor, ekstrem, një lloj terrorizmi politik do thoja, që unë vetë nuk doja lejoja vetes as në ëndrrën më të keqe dhe as në presionin më të madh që të ndodhesha. Zoti Basha nuk mund të shkojë sot në dyert e perëndimit dhe të kërkojë zgjidhje për një hall që ka shkaktuar pa dijenin e tyre dhe pa njoftimin e tyre. Shqipëria ka nevojë për çlirim nga partitizmi. Është një gjë e gabuar që ka ndodhur 2008 me ndryshimet kushtetuese. Unë në aso kohë kam votuar pra, me idenë që po pastronim politikën nga biznesmenët, nga të fortët, nga të inkriminuar. Dhe si rezultoi? Si rezultoi e kundërta. Rezultoi që u shtuan këta dhe sot ja ku jemi. Sa herë të hapet debati mes atyre që dogjën dhe atyre që erdhën, pavarësisht që mund han debat, unë gjithmonë jam me këtë pjesë të dytë. Po tjetër për ata dy ne kemi një marrëveshje tjetër. Po të shikoni thonë nuk do bëhet më kurrë 17 maj. E thonë të dy? Po, e thonë të dy. Po pse e thonë?
E thonë se nga njëherë njeriu t'i flet subkonshi, i flet në ndërgjegja. Që do të thotë i shkon gjua ku dhe më dhëmbi, dhe flasim për një gjë që duan u qanë syri për ta bërë prapë. Që presidenti e vetmja gjë për ta ndihmuar zgjedhjen e krizës është që të qetësohet vetë në radhë parë. Ai është kryetari real i LSI-s, pavarësisht që ka deleguar përkohësisht kompetencat. Dhe si kryetari i LSI nuk ka vepruar keq. E ndërsa opozita protestonte në Tiranë, në Lushnjë, fermerët e zonës dhe të një pjese të jugut tubuan sërish për të kundërshtuar skemën e rimbursimit të TVSH-s për produktet e tyre. Ata shprehen se me skemën e miratuar nga qeveria shkojnë drejt falimentimit të plot. Në shenjë proteste, ata kanë hedhur produktet e tyre blegtorare dhe bujqësore. Një tjetër protestë është mbajtur ditën e mërkurë, kësaj radhe nga fermerët e zonës së Lushnjës dhe jugut të vendit. Ata kanë bllokuar sërish rreth rrotullimit në afërsi të qytetit të Lushnjës, duke kundërshtuar skemën e rimbursimit të TVSH-s, të miratuar nga qeveria për produktet e tyre bujqësore dhe blegtorale. Një gjysmë litër ujë 500 lek, 2 litra qumë 740 lek në zarfa me bledi quqin brem. Fermerët protestues kanë deklaruar se nëse kërkesat e tyre nuk merren parasysh nga qeveria, protesta e tyre do të përshkallëzohet më tej, me më shumë pjesëmarrje dhe me bllokim rrugësh. Tek shqetësimet e fermerëve dhe protesta e tyre do të mbetemi edhe këtë mëngjes me të ftuarin tonë. Zoti Eduard Sharka, ekspert fiskal dhe kreu i Partisë Agrare Ambientaliste në Lushnjë, është sot me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Zoti Sharka, Partia Agrare Ambientaliste në thelb të saj nënkupton mbrojtjen e interesave të fermerëve, blegtorëve, por edhe ambientit. Duke parë shqetësimet që tashmë janë bërë të përditshme në terren, protestat e fermerëve, çfarë mund të themi, sa është bërë në këtë drejtim dhe si është situata sot? Si duket është bërë pak që situata është në këtë fazë që kemi fermerët në rrugë për të protestuar duke derdhur produktet e tyre në shej proteste. Protesta fermerëve ka ardhur sepse ata çuditërisht janë vënë përballë uljes drastike në masën 14% të çmimit të shitjes produkteve të tyre. Dhe kjo nuk ka ardhur për një shkas normal në ekonominë e tregut, për prishjen e raportit kërkesë-ofertë apo për rënien e çmimit bursë apo për një skandal tjetër që ka lidhje me cilësinë e këtyre ushqimeve, por ka ardhur si pasojë një politike fiskale të qeverisë. Kjo i ka nxjerrë fermerët në rrugë. Ne kemi paralajmëruar që në momentin që kjo paketë fiskale doli u miratua shumë shpejt pa diskutime të grupeve të interesit, u miratuar 28 dhjetor dhe hyrë në fuqi me 1 janar. E kishim paralajmëruar që do sillte këtë pasojë dhe vërtet ndodhi dhe fermerët dolën dhe protestuan kundër qeverisë sepse është qeveria që çojnë me politikë gabuar fiskale. Pse besoni se u përshpejtua ky proces dhe pse lindi kjo nevojë? Çuditërisht një ndryshim fiskal tek ne janë të rëndomta ndryshimet e shpeshta fiskale, ndodhin shumë, nuk ndodhin asnjë vend tjetër që aplikon ekonominë e tregut. Kjo çon destabilizim të tregut, në pasiguri të investitorëve etj. Por kjo mas fiskale ndodhi sepse qeveria po të shikosh parim u duk sikur veproi drejt, sepse zeroi TVSH-n inputeve bujqësore që për të ulur koston, për të ndikuar në uljen e kostës së produkteve bujqësore dhe si kompensim i kësaj për të balancuar efektin e buxhetit e shtetit, uli shkallën e kompensimit të fermerëve nga 20 në 6%. Na del që pas ka rënduar fermerët? Fakti del që rënduar fermerët me 14% të çmimit. Është një ndryshim i kësaj skeme kompensimi, dorëzojnë pa një defekt në ligjin për TVSH-n. Në momentin që është miratuar ligji për TVSH-n, sepse ligji për TVSH-n është një ligj që pak i komplikuar dhe funksionon në ekonomitë e formalizuara të Evropës, u aplikua dhe mirë u bë që u aplikua dhe tek ne, mirë për momentin që u aplikua në përfashën e fermerëve, e prodhuesve bujqësor që fusin produkte në treg, u bë një ndryshim në ligj, me ligjin normal. Kjo fash u përjashtua nga llogaritja dhe pagesa e TVSH-s dhe mirë bë që u përjashtua sepse ishte domosdoshme. Dhe në ligj është shkruar që fermeri shqiptar ka vështirësi në llogaritjen e TVSH-s. Mirë po u kput zinxhiri i mekanizmit të vjeljes TVSH-s, sepse TVSH-ja është një tatim specifik
të vëshën në fund e paguajnë konsumatori, mirë po buxheti i shtetit e merr nga gjithë hallkat e biznesit që marrin pjesë në krijimin e këtij produkti. TVSH do të thotë tatim mbi vlerën e shtuar. Çdo operator biznesi që merr pjesë në tregtimin dhe në krijimin e një produkti duhet paguajë tatim mbi vlerën e shtuar 20% të vlerës që ai shton. Kjo do të thotë që TVSH-ja copëzohet në të gjitha hallkat e këtij zinxhiri. Në gjithë hallkat e zinxhirit. Qeveria për një mas tjetër e kputi këtë zinxhir sepse përjashtoi fermierin nga llogaritja dhe nga pagesa. Mirë, po në rastin e produkteve bujqësore, fermieri realizon gati 80 deri në 90% e kostës të produktit. Tregtari dhe agropërpunuesi i shton 10% dhe hedh në treg. Dhe tregtari dhe përpunuesi duhet paguajnë 20% të këtij 10% që i shtojnë vlerës produktit. Dhe kjo në mekanizmin e TVSH arrihet duke njohur të zbritshme TVSH-n e paguar në kostën e blerje. Në momentin që e ke përjashtuar nga kjo, i bie që tani nga 1 janari 2019 agropërpunuesit shqiptar dhe tregtarët i bien paguajnë 7 herë më shumë TVSH nga që duhet paguani normalisht. Ky është është një kategori që supozohet të bënte përjashtim. Janë cënuar në të drejtën e tyre tregtare që e garanton kushtetuta. Çuditërisht qeveria nuk ka reaguar, grupet e interesit e kanë bërë prezent në qeveri, qeveria ka bërë veshin e shurdhur dhe çfarë është më e keqja, dje dhe pardje dolën me një skem tjetër për ta rregulluar, se si duket e pranuan si gabim, jo, nuk e kanë pranuar me transparencë aty ku është gabimi, por thanë, po, ka një shregullësi, sepse është duket. Dhe cila është skema, cili duhet jetë modifikimi? Skema është sa qesharake, sa për të qeshur dhe për të qarë. A e lehtëson situatën? Jo, nuk e lehtëson. Mund t'ja shpjegoj me 2 fjalë, edhe për teleshikuesin tuaj. Skema është sot, fermeri duhet të marrë 7 lek, ose 6 lek, ose 10 lek me pak nga tregtari. Qeveria gjeti një zgjidhje, i tha tregtar dhe agropërpunuesve, ju ulni çmimin e blerjes. Që edhe kjo është antikushtetuese. Penalizon tregtarin këtë rast. Po, i tha jo, ulja, edhe ma jep mu si tatim palishëm, këte 7 lek hiqja nga xhepi fermerit, që fermeri merr çdo ditë lek në dorë dhe e çon në shtëpi, hiqja, ma jep mua si tatim palishëm dhe pastaj unë do ja jap me skemat e mia të subvencionimit të fermerit. Pra sërish nuk flasim për një zgjidhje të kënaqshme. Po pra, është aq groteske sa fermeri sot e ka 7 lek për litër qumësh në xhep, sepse e merrte normalisht nga tregtari, tani duhet t'ja japi tregtarit, tregtari duhet t'ja japi shtetit si tatim palishëm dhe shteti pastaj duhet t'ja japi si fond AZBR-s, duhet bëjnë ato dosjet e mëdha, aplikimet, konkurimet e tjera. Që ato të rikthehen dikur. Që t'i kthehen prap atij që i kanë në xhep. Aktualisht ne ja marrim dhe ja kthejmë dikur në një të ardhme të largët. Për t'ja kthyer shteti me mënyrat e veta. Është shumë për të qeshur dhe për të qenë. Kur jemi tek subvencionet nga bujqësia që shpejt radhitet si në listën prioritare, në 2018 kishte 20 milion, në 2019 flasim vetëm për 4 milion. Si mund të ishte kjo ulje kaq drastike? Çfarë është parashikuar? Ka një paradoks midis strategjisë së pretenduar qeverive dhe kësaj qeverie dhe sepse e radhisim si prioritet, prandaj u thash. Si sektor strategjik, sepse e ardhmja e Shqipërisë është zhvillimi i bujqësisë dhe agrobiznesit dhe agroturizmit, dhe ndërkohë ulim subvencionin nga 20 në 4 milion. Është e pakuptueshme, nuk mund të imagjinohet që një qeveri të sillet kështu me prioritetet e veta, se çu pa prioritete. Nuk dim të japim një shpjegim të logjikshëm. Atëherë një paradoks tjetër është që nga heqja e TVSH-s inputeve bujqësore, buxheti i shtetit mund të shpenzojë 14 milion ose 15 milion euro që kjo i shkon fermerit, mirë po nga kjo tatimi palishëm që i marrin agropërpunuesve, kosto i shkon mbi 100 milion euro. Fjalë subvencion që ti japësh 14 milion euro dhe ti marrësh 100 milion euro, vetëm qeveria shqiptare më do. Zotë Sharka, partia juaj ka pikërisht këto shtylla në fokus të saj. Çfarë parashikon platforma e programi juaj që ndoshta do ta lehtësonte situatën si propozim dhe a janë në përputhshmëri ato me objektivat që ka Partia Demokratike? Po, përputhet programi, ne kemi një program shumë të thjeshtë, nuk kemi gjëra për të shpikur, sepse vendet e rajonit janë shumë përpara nesh me subvencion direkt të fermerëve. Është shumë e thjeshtë skema, mjafton vullneti i mirë dhe shmangja e burokracive, shmangja e grandeve konkurruese dhe sjell shumë pasoja pozitive. Si aplikohet skema juaj në praktikë, ndoshta edhe për fermerët që na ndjekin dhe kanë kuriozitet t'ju dëgjojnë? Sot buxheti i shtetit duhet ndaj 100 milion euro mesatarisht për të subvencionuar produktet bujqësore dhe këto t'ja japi nëpërmjet faturës që fermerët marrin nga tregtarët për njësi të prodhimit. Kjo sjell shumë gjëra pozitive, subvencionon fermerin, i ul kostën 100 milion euro, i motivon, i kthen te bujqësia
pastaj shmang procedurat burokratike dhe e mira me madhështi formalizon ekonominë e këtij sektori, sepse asnjë fermer nuk do jetë më interesuar që të çesi produktin e tij pa faturë. Nuk mjafton ndërgjegja e tregtarit, por është interesi i fermerit që do kërkoj faturë, sepse me këtë faturë do shkojnë në agjencitë e qeverisë dhe do marrë atë 5 lekë që i takon subvencion nga ky 100 milioner. Është një formë shumë e thjeshtë, aplikojnë vendet e rajonit, aplikojnë gjithë vendet që kanë bujqësi të suksesshme. A besoni se me skemën aktuale të subvencioneve të munguara braktiset gjithë një më shumë sektori bujqësor, ndërkohë rritet edhe varfëria në vend? Absolutisht. Dje deklaratat e fermerëve ishin që po na detyroni ta braktisim. Për të parë të vërtetën sy, sot është brezi i 50 vjeçarëve që punon në bujqësi. Që ne të kthejmë të rritë te bujqësia, duhet të subvencionojmë dhe duhet të incentivojmë bujqësinë me fonde buxhetore dhe me politika të drejta fiskale. Është e çuditshme që jo që këto nuk po i bëjmë, po bëjmë politikat pa drejta fiskale. Ne po bëjmë politika antiligjore. Skema e kompensimit që trumbetohet më aq fort dhe shumë njerëz e konfondojnë me TVSH-n, është një skemë antikushtetuese. Nuk mund ta besoni, por kjo skemë në thelb të vet ka që qeveria urdhëron me ligj operatorët e tregut, agrobiznesin, që të kreditojë fermerin nga fondet e veta për llogaritë të qeverisë. Dhe në rastin më të mirë ja kthen TVSH të rimbursueshme eksportuesve, kurse tregtarët brenda vendit dhe agropërpunuesit, këto që janë më të prekurit sot, këto duhet t'ia marrin konsumatorit dhe t'i japin. Që me sa duket bën efektin e kundërt tek brezat e ri. Është një skemë o e papërgjegjshme, o dinake, sepse nuk mund t'i thosh unë po subvencionoj një operator në treg që është fermeri, duke ja marrë një operatori tjetër dhe duke ja marrë konsumatorit. Nuk është ajo detyra e qeverisë, që t'ia marrë konsumatorit dhe t'ia japi fermerit. T'ia rikthej dikur. Nuk ka funksionuar kurrë, s'ka për funksionuar. Faleminderit shumë zoti që ishit sot me ne. Faleminderit juve. Ndërkohë të nderuar shikues, protestave u janë rikthyer edhe studentët. Moshapja e godinës për Fakultetin Juridik dhe Ekonomik në Universitetin Luiq Gurakuqi të Shkodrës ka nxjerrë në tubim disa studentë, të cilët kanë hapur me dhunë edhe derën e kësaj godine. Disa studentë të Universitetit Luiq Gurakuqi të Shkodrës u janë rikthyer protestave për mos plotësim të kërkesave të tyre. Këtë herë motivi i protestës është moshapja e godinës për Fakultetin Juridik dhe Ekonomik, që u ishte premtuar se do hapeshin në datën 1 janar. Në shenjë proteste, një grup studentësh kanë thyer derën e godinës dhe kanë hyrë brenda. Pranë universitetit erdhën edhe forcat të policisë, por nuk u futën brenda ambienteve të godinës ku ishin studentët protestues. Ndërsa këta të fundit kanë debatuar edhe me rektorin e Universitetit të Shkodrës, Adem Bekteshi. Policia s'ka hyrë, por ato që e kanë thyrë këtë do marrin përgjegjësi. Shumë mirë, që tonë që i keni thyrë, tonë do marrin. Ish deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani paraqiti fakte të reja se përket dosjes Babale. Në përgjimet e publikuara dëgjohen disa biseda telefonike në data të ndryshme mes drejtorit të ri të Policisë së Fierit Andon Marko dhe Fredi Alizotit. Audiopërgjimet tregojnë se miku i Ardi Veliut dhe Fredi Alizotit di shumë. Ai di se sa para ka marrë dëshmitari i sajuar për të dëshmuar kundër opozitës. Drejtori i ri i bandës në Fier e di se sa herë është takuar Alizoti me Ardi Veliun, se sa herë është takuar ai me shefin e madh. Sa herë dhe ku është takuar dëshmitari i Bler me Gramozin dhe Taulanten. Disa nga përgjimet që publikojmë sot tregojnë për afërsinë mes drejtorit të ri të sapo emëruar të Policisë Fierit dhe dëshmitarit të sajuar ish trafikant i dënuar dhe bandit Alfred Alizotit. Ardit Mustafaj, Flora Eredini dhe Irena Gjoka është treshja e gjyqtarëve që do të vlerësojnë nëse qëndrojnë ose jo akuzat e ngritura nga Prokuroria e Krimeve të Rënda ndaj Tahirit për trafikim të narkotikëve të kryer në bashkëpunim, si dhe korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror. Kjo trup do të vendosë dhe mënyrën se si do të zhvillohet procesi gjykues. Reforma në drejtësi, krimi ekonomik dhe përballja ndaj bullizmit ishin 3 temat kryesore të një projekti prej 5 milion eurosh që Këshilli i Evropës i ka akorduar Shqipërisë. Përfaqësues europian dhe shqiptar konstatojnë problematikat dhe pikat e bashkëpunimit.
Delegacioni i Këshillit të Europës që mbërriti në Tiranë për të verifikuar reformat, kryesisht ato në drejtësi, konstatoi bashkëpunimin e Shqipërisë, por edhe disa mangësi. Albania fully participates in all dimensions of Council of Europe work. Shqipëria është anëtare e Këshillit të Europës dhe merr pjesë në të gjitha dimensionet e Këshillit. Kemi gjyqtar shqiptar, ekspertë dhe gjithashtu përfaqësues shqiptar në strukturat kundër korrupsionit. Askujt nuk I pëlqen të shkojë në gjykat, por rasti do që të shkojë atje. Atëherë duhet të besojnë edhe tek vendimet gjyqësore që merren dhe si të tilla t'i ndjekin dhe t'i zbatojnë këto vendime. Drejtësia ishte pika kyçe që u diskutua në këtë konferencë, ku edhe pala shqiptare njohu përgjegjësitë e saj. Është gjithashtu e rëndësishme që të përmirësohen kapacitetet e administratës gjyqësore, rritja e cilësisë së shërbimeve që ofrohen nga gjyqësori, mbledhja e statistikave. Krimi ekonomik ishte gjithashtu temë e trajtuar, ku u tha se u sekuestruan 1.5 milion euro nga pasuritë e palishme vetëm në një vit, ndërsa bullizmi përbënte elementin e tretë, pasi 230 mësues janë trajnuar për të përballuar këtë fenomen dhe gjithashtu 7 parti u gjobitën për probleme me financimin e tyre. Avokati I popullit gjithashtu ishte pjesëmarrës. Këshilli I Evropës, ashtu siç edhe u tha këtu, është një nga organizmat që përcakton standardet më të larta të mbrojtjes së drejtave të njeriut dhe në këtë kuadër institucioni ynë, duke qenë se mbron dhe ai pikërisht këto standarde të drejtave të njeriut, është një nga përfituesit e këtyre programeve për të rritur kapacitetet në mënyrë të veçantë në fushën kundër diskriminimit dhe në atë të drejtave të njeriut. Në takim u diskutua dhe për problemet në kompensimin e pronave, progresin në përshtatjen e legjislacionit shqiptar me atë të BE-s e tjerë. Në total, për përkrajen e palës shqiptare, ky projekt ka kushtuar 5 milion euro, ndërsa nga Horizontal Facility përfitojnë edhe vendet e Ballkanit Perëndimor. Sekretari I përgjithshëm I NATO-s Jens Stoltenberg mbrojti me forcë aleancën 70 vjeçare mes SBA-s dhe Europës në një fjalim të mbajtur para Kongresit Amerikan. Ai paralajmëroi aleatët mos të tregohen naiv përballë kërcënimeve në rritje nga Rusia. Në një fjalim të rrallë para Kongresit, sekretari I përgjithshëm I NATO-s Jens Stoltenberg mbrojti me forcë aleancën 70 vjeçare mes Europës dhe Shteteve të Bashkuara, duke I bërë thirrje aleatëve të tregohen më të vendosur ndaj Rusisë. Moska është bërë më agresive, paralajmëroi ai, duke përmendur shkeljet ndaj traktatit të forcave bërthamore me rreze të mesme veprimi. Pozicioni I NATO-s është I unifikuar dhe I qartë. Rusia ka shkelur traktatin. Nuk ka raketa të reja europiane në Europë, por ka raketa ruse. I kanë bërë thirrje vazhdimisht Moskës të respektojë paktin e forcave bërthamore me rreze të mesme veprimi, por nuk është marrë asnjë mas. Nuk duam një garë armësh apo një luftë tjetër të ftohtë, por nuk duhet të tregohemi naiv. Stoltenberg e përdori fjalimin e tij edhe për të argumentuar me forcë se NATO është aleanca më e suksesshme në histori, edhe pse presidenti Donald Trump shpesh është shprehur skeptik për këtë. Fjalimi I tij u prit me broritje të gjata nga anëtarët e Kongresit. Stoltenberg, I cili ka qenë 2 herë kryeministër I Norvegjisë, pranoi dallimet që ekzistojnë mes vendeve të NATO-s për tregtinë, energjinë, ndryshimet klimatike dhe çështje të tjera, por tha se në demokraci kjo është shenjë force. Kreu I Aleancës Veriatlantike u takua të martën me presidentin Trump, I cili tha se presioni I tij që vendet anëtare të paguajnë më shumë për mbrojtjen e tyre ka shtuar $10 miliardë më shumë kontribute, por sipas tij aleatët mund dhe duhet të rrisin më shumë buxhetet e tyre. Serbia ka rritur eksportimin e armëve dhe pajisjeve ushtarake në rajon dhe botë. Amerika mbetet klienti më besnik dhe kryesor I Beogradit, ndërkohë vetë Serbia importon armatime nga Rusia. Tregtia e armëve po lulëzon në rajonin e Ballkanit, kështu të paktën raporton televizioni shtetëror serb RTS që thekson se Beogradi ka rritur eksportimin e armëve dhe pajisjeve ushtarake deri në 14%. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbesin një nga klientët më të mëdhenj dhe besnik të vendit. Gjithashtu bëhet me dije se Serbia do të prezantojë në fund të qershorit arritjet e fundit teknologjike në këtë fushë. Nga prodhimi total ne eksportojmë mbi 90% sa I përket pajisjeve ushtarake. Ne eksportojmë armë të gjithë kalibrit, granata, bomba, sisteme të aviacionit.
dhe nën kontraktor për avion lasta, thot Života Vučić, nga fabrika e prodhimit të armëve të Restnik. RTS bën me dije se Serbia eksporton armë gjithashtu edhe në Bullgari, Emiratet e Bashkuara Arabe, Egjipt dhe Arabi Saudite. Ndërsa vetë Beogradi importin kryesor të armëve e ka nga Rusia. Është momenti të njihemi me të rejat nga sporti. Situatë skandaloze në futbollin shkodran. Klubi i Vllaznis nuk zhvilloi seancën stërvitore të së mërkurës për shkak të kërcënimeve kundrejt trajnerit të sapo emëruar Agim Canaj. Tekniku i kuqebluve ka patur debate me familjarët e një futbollisti për çështjen e mosaktivizimit, aq sa është dashur edhe ndërhyrja e kryebashkiakes Voltana Ademi, e cila është njëkohësisht edhe presidente e klubit. Ishte pikërisht drejtuesja e cila vendosi se në situatën e krijuar ekipi nuk do të zhvillonte stërvitje. Situata e krijuar mund të sjellë edhe një largim të parakohshëm të trajnerit Canaj, i emëruar më 25 mars të muajit kaluar në krye të këtij stoli. Kjo nuk është hera e parë që një trajner i Vllaznis përfshihet në konflikte me persona jashtë klubit. Një vit më parë, për çështje aktivizimi lojtarësh, ish tekniku Ernest Gjoka u sulmua me armë të ftohtë, fatmirësisht pa pasoja. Ndërkohë, një ngjarje e rëndë ka ndodhur në përfundim të ndeshjes së Kupës mes Laçit dhe Tiranës. Sherri i pak ditëve më parë mes dy klubeve është transferuar tek presidentët. Numri 1 i Laçit, Pashk Laska, ka goditur presidentin e Tiranës, Refik Halili. Ngjarja ka ndodhur në një lokal në dalje të kryeqytetit. Laska e ka ndjekur me makinë Halilin në përfundim të takimit dhe më pas e ka goditur disa herë. Presidenti i Laçit është shoqëruar në polici bashkë me dy persona të tjerë, ndërkohë policia ka njoftuar se ka nisur procedimin penal për të dy presidentët për veprën penale, dëmtime të tjera me dashje, të cilët janë lënë në gjendje të lirë. Ndërkohë, Partizani është jashtë gjysmëfinaleve të Kupës së Shqipërisë. Kryesuesit e kampionatit u mundën edhe në takimin e dytë ndaj luftëtarit, këtë herë 1-0 me golin e Dungas dhe nuk arrin të 13 vit të kualifikohen në 4 më të mirat e Kupës. Shpëton Tirana, që edhe pse u mund 2-0 në Laç, kalon më tej në saj të fitores 3-0 në Tiranë. Një tjetër, Kuksi eliminoi Teutën për të siguruar biletën e 4 të gjysmëfinaleve. Në takimin e luajtur në Elbasan Arena, veriorët triumfuan 1-0 fal golit të Reginaldos, ndërsa ndeshja e parë në Durrës ishte mbyllur me rezultatin 2-2. Skënderbeu plotson 4-shën e Kupës, e kualifikuar automatikisht pas përjashtimit të Kamzës. Ndërkohë, çiftet gjysmëfinaliste do të mësohen pas hedhjes së shortit. Në përfundim të sfidës mes Kuksit dhe Teutës, trajneri Ramadan Ndreu pohoi se Kupa është objektiv konkret i Kuksit në këtë moment, ndërsa për trajnerin Shkëmbi, Teuta humbi një mundësi të artë për të qenë më pranë kupave të Europës. Që mendoj që kuptohet, më afër jemi Kupës. Normal që do ta dojmë forte, do jemi me sy të Kupa, por edhe kampionatin ka dhe 10 neshje, kështu që do të vazhdojmë deri në fund. I kemi dhe grupin e lojtarëve dhe do të tentojmë. Unë mendoj që i prem vetes një rrugë për të arritur objektivin që është Europa. Kishim mundësi me këtë ndeshje, mendoj që bëjmë një pjesë të parë të mirë deri diku, ku patëm ndaj moment edhe shanset tona për të shënuar, por pjesa e dytë pastaj ishte gjitha për të harruar, sidomos pas pësimit të golit, u zhndëruam me një ekip të dobët që nuk arritëm në asnjë moment të reagone. Kreu i qeverisë dhe kryebashkiaku i Tiranës inauguruan liceun Jordan Misja, tashmë i rikonstruktuar. Nuk kanë munguar batutat mes Ramës dhe Veliajt, ndërsa ky i fundit e ka cilësuar zhurmë protestën e opozitës. Kryeministri Edi Rama rikthehet në shkollën e tij për të dorëzuar nxënësve, liceun Jordan Misja, të rikonstruktuar. I shoqëruar nga kryebashkiaku i Tiranës, Rama u ka folur liceistëve nga salla e koncerteve Tonin Arapi, më së shumti me gjuhën e artit, por pa kursyer batutas ndaj Erion Veliajt.
E kam njohur Tonin Arabin, kam qenë i vogël si Erionin atë kohë, por e mbaj mend shumë mirë, ka gjithmonë momente në jetën e artistit kur i duhet pak butësi rreth e rrotullt, sepse ndeshet me mure shumë të larta për të kapërcyer edhe që krijojnë edhe momente mosbesimit madh që doja dalë apo s'doja dalë. T'jeni të sigurt që doja dilni. Po me batuta e ka nisur dhe Erion Velia i fjalën e tij, për të treguar se për projektin e liceut ishte në presion të dyfisht. Edhe nëse mendoni që presioni i Edi Ramës, nxitja e tij për gjëra cilësore, ngutja e tij për të kapa fate dhe për t'i bërë sa më shpejt punët e mira, është gjë e madhe, nuk e keni idën çfarë është presioni i vjerrës për të bërë një punë. Velia nuk e ka fshehur kujdesin e treguar për detajet gjatë ndërtimit të liceut, ku pikë referimi ka qenë kryeministri Rama. Dikush ka qenë tekniku i audios që të sigurohet akustika më e mirë sot në Republikë, dikush tjetër tekniku i ndriçimit, dikush tjetër për të siguruar që poltronat janë në vendin e duhur, dhe i thash, shiko, në qoftë se arrim që ne të ulim Edi Ramën, jo rresht park ku ka hapësirë me skenën, po në një rresht çfarë do dhe t'i dali hapësirë për këmbët, ky është sukses. Kreu i bashkisë ka komentuar edhe protestën e radhës së opozitës që po zhvilloi para parlamentit. Sipas Erion Veliajt, muzika dhe arti duhet të dalin mbi zhurmën. Një voglushe 2 vjeçare ka mahnitur New Yorkun me pikturat e saj. Lola Xhun është zbuluar nga kuratori me origjinë shqiptare, Pajtim Osmanaj. Artistja e vogël ka hapur 2 ekspozita dhe veprat e saj janë shitur deri në $2.800. Është vetëm 2 vjeç, por pikturat e saj kanë marrë një vëmendje të jashtëzakonshme. Vogëlushja artiste Lola Xhun, e cila është zbuluar dhe ndihmuar nga shqiptari nga Kosova Pajtim Osmanaj, ka mahnitur New Yorkun. Ema është parukjere dhe një natë ndërsa darkonin, miku i saj Osmanaj vuri re se Lola po mundohej të vizatonte. Shumë shpejt ai i solli vogëlushës të gjitha materialet e nevojshme për të ngjyrosur. Artistja e vogël ka hapur edhe ekspozita, të cilat mund të konsiderohen të suksesshme. E gjithë ekspozita pati 40 vepra, ne shitëm 32 prej tyre, pra mund ta quaj sukses. Pajtimi, i cili kuroi dhe ekspozitën, patek ajo një talent të veçantë në kompozimin me ngjyrat dhe me format. Nuk isha shumë e sigurt, por ai ishte i bindur se kjo do të shkonte mirë. Ne kemi pasur 2 ekspozita dhe ishin shumë të suksesshme. U surprizova shumë. Osmanaj tregon se në ekspozitën e parë pikturat u shitën nga $300 deri në $1.800, ndërsa në të dytën çmimi arriti deri në $2.800. Ai gjithashtu thekson se pa marrë parasysh artistën që qëndron pas këtyre veprave, këto çmime janë shumë të lira. Do të kemi diell apo mot të paqëndrueshëm në orët dhe ditët në vijim, na e thot meteorologja jon Tanja Porja në komunikimin e këtij mëngjesi. Tanja, mirë se vjen. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues të A2 CNN. Në fakt edhe dita e sotme mbetet kryesisht me vranësira, her pas here do të kemi ndërhyrje të kthjellimeve por afat shkurtra, ndërsa rreshjet do të jenë të pakta në territor dhe kryesisht do të jenë në veri perëndim, më pak në zonat lindore, sigurisht që do kemi rreshje edhe në zonat qendrore të Shqipërisë, duke përfshirë Krujën, Tiranën, Elbasanin dhe deri poshtë Librazhin dhe deri poshtë afër Pogradecit. Për sa i përket temperaturave, temperaturat në mëngjes ka mësuar një rënje të lehtë, rënja vijon dhe norte mesditës, presim një maksimum sot jo më shumë se 20 gradë Celsius kjo në zonat e ultërsirës. Megjithatë, dua të theksoj që sonte në mesnatë një tjetër sistem vranësirash prek territorin shqiptar, pra vjen nga mezeu qendror drejt brigjeve të Shqipërisë. Pritej që gjatë orëve të natës dhe ditës së nesër, kryesisht në pjesën e parë të ditës, të kemi rreshje thuajse në të gjithë territorin. Moti mbetet i paqëndrueshëm, duke përfshirë edhe ditët e fundjavës, ndërsa temperaturat do të lohaten pak, kjo gjatë gjithë 15 ditësit të parë të muajit prill. Ne të falenderojmë që parashikimi i motit nuk mungon në asnjë orë në ekranin e A2 CNN. Të nderuar shikues, ne shohim edhe një herë zhvillimet kryesore të ditarit të këtij mëngjesi.
Opozita 3 orë protest, kuvendi në seancë plenare, Basha udhëtoi drejt Berlinit, ndërsa në Tiranë pritet vizita e zëvendës së ndihmës sekretarit amerikan të shtetit Matthew Palmer. Rama le një mundësi të hapur për zgjedhje të parakoshme nëse do të ndodhin, nuk varet nga shantazhi i opozitës, por vetëm nga vullneti i mazhorancës, deklaroi kryeministri. Ditmir Bushati guxon të artikulojë një mendim ndryshe në radhët e socialistëve. Djegja e mandateve është e paprecedent, tha ish-ministri i jashtëm, duke bërë thirrje partisë së tij të mos jetë arrogante. Fermerët e Lushnjës dolën sërish në protestë për të kundërshtuar skemën e rimbursimit të TVSH-s. Produktet blegtorale dhe ato bujqësore u hodhën në rrugë si shenjë proteste për skemën që i çon në falimentim. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg mbrojti me forcë aleancën 70 vjeçare mes SBA-s dhe Europës në një fjalim të mbajtur para Kongresit Amerikan. Ai paralajmëroi aleatët të mos tregohen naiv përballë kërcënimeve në rritje nga Rusia. Një vit pas agresionit me thik ndaj trajnerit Ernest Gjoka tek vllaznia vijojnë presione nga jashtë klubit për aktivizimin e futbollistëve. Trajneri po mendon dorëheqjen në më pak se 2 javë pas emërimit. Zonja dhe zotëri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e orës 9. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe juftoj që për gjitha të rejat dhe informacionet e fundit që vinë nga vendi, rajoni dhe bota, të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe Instagram dhe faqen tonë të webit a2cnn.com. Bashkë ndajemi këtu, por ju vijoni qëndroni me ne. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.